25.000 euro. E saktë! Është pjesë e zgjedhjes time. E saktë. Pyetja e 10. Në cilin vend është e njohur kryengritja e boksierëve? Di, kam një kam kam goxha siguri që është Kinë. Përgjigja ime përfundimtare është Kinë. Ore, e kupton ti se sa ëndrra kanë shtetet e mëdha për të patur një vend me emrin Albani? Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E di që është një vend që quhet Albani? E di. E di. Po, po. Ose ne e kupton çfarë rrace jemi? Ishte i saktë. I saktë, 1750 euro për ju. Cila lule është simbol i fshehtësisë? Njerëzit e dijes kishin probleme me me institucionet, përgjithësisht fetare të asaj kohe në Evropë. Me shumë mundësi, mendoj se është trëndafili, edhe do i qëndroj përgjigja ime përfundimtare është C trëndafili. S'e ke dëgjuar atë Manush aq e vogël, pse më rri në ferë, s'vij për të këputur, vij për të marrë erë? E kam dëgjuar atë, po përgjithësisht ne nuk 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 kemi mundur që të krijojmë simbole të njohura botërisht. Po sipas gjasave ka mundësi që ky sfidant nga Ervis Bregu të iki nga show jonë me Ervis Kodra. Ta bëj Bregun Kodër. E saktë përgjigja juaj. Honda. Do e provoj fatin, do i qëndroj me pak besim, përgjigja ime përfundimtare është D, The Overlook Hotel. Psikologjinë e atyre që bëjnë pyetje ndoshta. E javës tjetër ne do të vazhdojmë me dy pyetjet e fundit, 14-ën dhe të 15-ën. Quiz show më i famshëm në të gjithë botën, formati televiziv i dijeve dhe argëtimit, çdo të hënë, në televizionin Klan. Përgjigja ime përfundimtare është përgjigja ime përfundimtare përgjigja ime përfundimtare është C, Madrid. Ky nuk është vetëm një kuiz. Edhe pse në të vërtetë është një kuiz. Ta përshëndesim me dorëpitje Ervisi bëri me të vërtetë një histori suksesi. Përgjigja e saktë ishte 25.000 euro.